Përshëndetje të nderuar miqtë e mi, përshëndetje të dashur ndjekës. Fillimisht një herë dua t'ju falenderoj për këtë ndjekje të madhe që po na bëni. Jam i lumtur, por uh, unë uh, dua dhe bëhem pjesë e manifestimeve nga studioja ime. Ju e dini shumë bukur që zonja Parashqevi Simaku ditëve të fundit në Instagramin e Elton Ilirianit na ka ndarë emocione na ka ndarë momente të bukura nga manifestimi që kanë bërë në një vjetorin e saj. Por çfarë një vjetor është ky? Një vjetori nga rikthimi në skenë, nga rikthimi i divës shqiptare, nga rikthimi i emrit të saj dhe nga rikthimi i bukur i këngës dhe i muzikës. Eltoni është i veçantë në këto gjëra. Në fakt ai manifeston gjithçka, manifeston çdo sukses, manifeston çdo arritje, manifeston çdo moment të bukur dhe në fakt të kalosh momente kaq të bukura, të ndash emocione kaq të bukura dhe këto emocione t'i ndash dhe me publikun nuk ka gjë më bukur. Zonja Parashqevi dukej si një dama, si një diva e vërtetë, ashtu siç ajo në fakt gjithmonë ka pretenduar dhe gjithmonë ka dashur të jetë. Rrugëtimi i saj prej Shqipërie drejt Shteteve të Bashkuara të Amerikës ishte qëllimi që ajo të realizojë dëshirën edhe ëndrrën e saj. Ishte qëllimi që ajo të ndërtojë uh, suksesin e saj në Hollywood, por normalisht jeta ka sfida, jo të gjithë ëndrrat, jo të gjithë planet tona realizohen, disa nga planet mbesin në sirtar dhe ky plan i bukur, kjo ëndërr e bukur zonjës Parashqevi mbeti në sirtar, por ajo nuk është se ndaloi të këndon, ajo nuk është se hoqi dorë nga muzika, por të qenurit edhe nënë atë e distancoi pak nga karriera dhe u fokusua tek djali. Uh, unë them gjithmonë që momentet e bukura në jetë, momentet e veçanta në jetë manifestohen me njerëzit të cilët ne i duam dhe konsiderojmë respekt për to. Dhe natën e mbrëmshme, kjo darka e bukur na ka kthyer në nostalgjinë e një vitit më herët, që flisnim për zonjën Parashqevi, që merreshim me të, që donim të kuptojmë diçka nga jeta e saj, që na u dhimbs të gjithëve, por ky engjëlli mbrojtës që ia lëshoi dorën, natën e mbrëmshme ka manifestuar së bashku me të në një darkë glamuroze pikërisht në restorantin ku uh, natën e parë darkuan Eltoni, zonja Elvira, uh, të cilët vurën dorë dhe ndihmuan zonjën Parashqevi para një viti. Unë dua të ndaj një uh, set videosh, le ta themi, që Eltoni ka publikuar në Instagramin e tij, që në fakt po na kthejnë në nostalgji dhe po shijojnë këtë festë kaq të bukur. Ndiqni videot e manifestimit të një vjetorit zonjës Parashqevi dhe rikthehemi sërish së bashku. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Leora. Happy birthday to you. She's one day old. And That's Besa Elvira Tatës. Edhe ta këndoj Parashqevi Simaku. Day one. Gëzuar Stella. Gëzuar zemër. Në dasëm tani. Faleminderit shpejt. Ja dhe familja ime. Gëzuar Andrea, Gëzuar. Flori, dhe Nusja. Të të roj, të të rojmë Besa. I bekoft Zoti inshallah. Faleminderit, gëzuar. Happy birthday to you. Happy birthday. Parashqevia. Paraskevia. Happy birthday to How do you you. say in Greek happy birthday? Χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά. Έλα Παρασκευή, χρόνια πολλά. Ένα. Now for the baby. Ένα. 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 Ένα χρόνο. Ένα. Ένα χρόνο. A year ago I was here. Aya. They found me in the street. Ένα χρόνο. Honestly. And they brought me straight here. I had gray hair. Now, a year later, look at me. You look gorgeous. And you will never Yeah, be they in the took street care of again. me, So yes. happy anniversary. Happy anniversary. Thank you, Elton, Stella, Elvira. Yeah. Oh my god. So this is the fish. Ky është peshku Parashqevi. Ç'është ky peshk mi? Është i mbuluar në kripë, Aq, na, sa bukur. siç e kanë bërë në kohët antike të Greqisë së lashtë. Ashtu e kanë bërë me krip? Po, Pe, Elvira ngeli në telefon, si gjithmonë. Kjo bën selfie. Ç'na gjeti kështu mi Parashqevi? Po kënaqemi. Po, Pas një viti fiks e ke njëjtin vend. Toni Liliani për ty, pas ka qenë dynjaja. Të dua shumë për ty, për ty. Më jep Stela të lexoj diçka. Vura syze se nuk shikoj. Kaloi një vit, përfundova me syze. Po ç'më gjeti kështu me Parashqevi? U plaka, u plaka. Jo, nuk u plake. Po çfarë ndodhi? Po telefonat janë shumë të vegjël edhe I kishe bërë Stela vogla Ti atë. ruash syt, është më mirë të vësh syze. Stela në fakt sot u bë hallo. Prandaj kishe bërë një status aty s'po e lexoja dot. Imagjino kam dy bjonde dhe një brune. Çfarë takimi? Do me thënë kam në takim dy bjonde dhe një brune. Po brunja më e bukur e të gjithë Shqipërisë, e gjithë shqiptarisë, si është një ballokume e bukur. Thank you. E kemi shumë zanë. Coming from you, it makes it absolutely makes me blush, you know? I can't believe it that you think Llastohen gocat me një verë të shtrenjtë nga Santorini. Llastohemi. Po veten se kap dot Parashqevi. Nuk e kap dot, po ta heq gishtin ikën kjo. Gëzuar, gëzuar, je shumë e bukur. Kemi borxhe, Zoti ta shpërbleftë. Asnjë gjë s'më ke. Gjyshe, t'ju urojmë besa gjyshe. Hallo, të të urojmë besa. Gëzuar, gëzuar, gëzuar. Parashqevia ka një shall të Salvador Dalis edhe një flutur për ditëlindjen. Kjo flutura është Malan Breton, ja. Kurse Elvira, përshëndetje. Shall tjetër i Salvador Dalis. Dhe gjëja më e rëndësishme është që Elvira është bërë gjyshe sot. Bërë gjyshe, është bërë gjyshe, gjyshe, gjyshe. Dhe Stella me një Salvador Dali me një milion. Tani, Elvira Parashqevi, Stella para një viti ishim këtu. Jemi prap këtu. Do jemi prapë këtu. Tre Salvador Dali piktura. Ju dua shumë. Kemi dhurata për të marrë për Krishtlindje, për vitin e ri. Ua plasën dhurat. Pas një viti jemi këtu. Mua. Pas një viti. Një vit. pra. Happy anniversary, një vit ka shkuar. Yes, one year. We are together at the same place. Përshëndesim të gjithë, ju duam shumë. Qofshi të gëzuar këto kohët e fundit që janë në fund vitit, Krishtlindjet e Hanukkah, edhe këtë atmosferë botërore që gjendet vetëm në New York. Ju përshëndes dhe dua të falenderoj në veçanti angjëllin tim, Elton Iliriani, i madhi, fashionist, edhe Elvirën që po e presim bashkë me vajzën. Edhe Stelën e bukur, po e Edhe presim Stelën. këtu te vendi ynë. Mu këtu te vendi, jam mu këtu parashka. Yes. Këtu ishte vendi. E mbaj mend ishte edhe kjo puseta këtu. Ju duam shumë. Mua. E pra të nderuar miqtë e mi, këto janë momentet e bukura që di të fal vetëm zonja Simaku. Në fakt unë e shijova pafund dhe seriozisht më diqte zemra që nuk isha në mesin e tyre për ta shijuar këtë moment të bukur, por shpresoj që së shpejti të takohemi dhe pse jo ta sjellim pranë jush. Unë i uroj Parashqevis që të feston shumë vite e lumtur dhe të gëzoj gjithmonë pranë njerëzve të saj të dashur.